në ritmet e melodive popullore shqiptare, koreografia Alda Hoxha ka zgjedhur një mediste të improvisuar në qendrën historike të Gjirokastrës për të mësuar turistëve të huaj vallet shqiptare. Në Gjirokastër po mbahet këto ditë festivali folklorik kombëtar i cili përfaqësohet nga mbi 1200 festivalist nga të gjitha trevat shqiptare, si dhe nga diaspora. Festivali që rikthehet pas 8 vitesh ka ngjallur një interesim jo të zakonshëm edhe të turistëve të huaj. Alda thot se gjatë ditës turistët mësojnë shpejt me këto ritme dhe ajo vjen të punojë plot pasion me grupet e tyre, të cilat janë të shumta. Edhe ne që jetojmë vetë këtu jemi vërtet të mahnitur. Shumë bukur. Turistët bashkohen me ne, mësojnë vallë shqiptare dhe nëse nuk do të kishim ndonjë ndryshim në paraqitje, atëherë do ta kuptonin që nuk ishim shqiptar. Turistët kanë mundësi që krahas mësimit të vallës të ndjekin edhe një ekspozitë të studiuesit të njohur Stav Riçati, lidhur me kostumet tradicionale të zonës. Në një tjetër mjedis të improvizuar në pazarin historik të Gjirokastrës, Mimoza Duka u flet turistëve për gatimet e vjetra shqiptare dhe paraqet çdo ditë nga një gatim për ta. Shumë bukur. Faleminderit. Faleminderit. Mimoza thotë se paraditeve dhjetra turistë ofrohen për të mësuar, por edhe për të shijuar gatimet e saj. Janë të interesuar shumë për këto gatime, domethënë gatime shumë të vjetra. Biles mund të them që dije se në darkë ne vemi në kala, domethënë qërim atje dhe më theshnin kur je në çorje atje që do të gatuam se kishin parë dhe këto që kanë bërë njoftime të Ministria e Kulturës dhe i thash nesër në orën 11 e sot domethënë kishin ardhur më prisnin këtu, tregon domethënë që ata duan të mësojnë nga gjërat domethënë gatime shqiptare. Një tjetër vlerë traditës së Gjirokastrës, por edhe më gjerë është isha polifonia, e cila disa vite më parë është pranuar edhe në listën e pasurive që mbrohen nga UNESCO. Roland Çenko, një interpretues i njohur, punon çdo ditë me grupet e turistëve për të mësuar këtë mënyrë të kënduari. Një eksperiencë shumë e mirë, dhe kur më afruan këto si ide më pëlqeu jashtëmase, edhe që të tregosh vlerat e këtij qyteti apo vlerat e këngëve tona që janë shumë të bukura dhe shumë të hershme, unë e pranova me një kënaqësi dhe jam shumë i lumtur, edhe jam si të themi befasuar nga turistat. Gjirokastra është një qytet historik në Shqipëri me tradita sidomos në gdhëndin e drurit dhe të gurit, por edhe në qendistari. Viktor Nurçe, një mjeshtër i punimit të drurit, thotë se festivali po shërben si një provojë shumë e veçantë për një grup mjeshtrish në fusha të ndryshme për t'i përcjellë këto vlera. Veç asaj që si turist që vin, marrin dhe bëjnë dhe një eksperiencë tjetër. Duan të provojnë një duke parë dhe qytetin e Gjirokastrës, pjesën e arredimit, pjesën e arkitekturës, dhe pastaj vinë dhe provojnë prekin nga afër, mënyrën se si janë bërë këto teknikat e punimit të gdhëndjes së drurit apo një historik të shkurtër. Për sa i përket punimeve të gdhëndjes së drurit, të gdhëndjes së gurit apo në përgjithësi të gjithë arkitekturës. Këto vlera të traditës janë mbështetja më e madhe për turizmin kulturor, thot zoti Nurçe. Gjirokastra u pranua 18 vite më parë në listën e pasurive që mbrohen nga UNESCO dhe vitet e fundit prurje turistike po rritet ndjeshëm, duke shërbyer si një mundësi e mirë për qindra familje për të siguruar të ardhurat nga turizmi. Festivali i këtij viti i ka dhënë më shumë jetë qytetit karakteristik.